Kompania Gogaj AG si kompani lider në ofrimin e të gjitha produkteve për shtëpin tuaj përfshin 25.000 artikuj, 3.000 metër katror qendër shitjes me pakis në qendër të Deçanit, 5.000 metër katror depo, distribuimin e 28 brendeve regionale dhe europiane, me 180 partner ndërkombëtar, mbi 500 partner vendor, mbulueshmëri të tërë territorit të Kosovës, me shpejtësi dhe saktësi, me produkte dhe çmime të pakrahasueshme, 24 vite traditë. Përfitoni nga oferta jon.